Jemi rikthyer sërish së bashku dhe siç paralajmërova dhe në hyrje të programit, tashmë do të ndalemi tek 21 shkurti, kryesisht Dita Botërore e Gjuhës Anëtare. Për të diskutuar rreth kësaj çështje se kur ka filluar kjo ditë të shënohet dhe si do të shënohet dhe si do të mirëpritet sot në vendin tonë, të ftuar në studio kam shefin e përkthimit të në agjensin për zbatim të gjuhëve, zotrin e Bibilalin. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Faleminderit që ndatë kohë në këtë ditë, meqense e di që keni manifestim, por që ndatë kohë për të na sqaruar më detajisht. Dita Botërore e Gjuhës Anëtare, dua të di prej kur ka filluar të shënohet këtë ditë. Po, është e vërtet, Dita Ndërkombëtare e Gjuhës Anëtare është vendosur në vitin 1999 me vendim të Asamblesë Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, si kujtim për vitin 1972, kur disa student të Bangladeshit bën një protest për të vendosur gjuhën e tyre si gjuhë të mësimit në universitet, dhe për nder të tyre është vendosur që është ditë ndërkombëtare që festohet këtu e disa vite me radhë. Natyrisht që edhe ne nuk mund të mbeteshim anësh pa e festuar këtë ditë dhe pa e kremtuar më saktësisht. Agjencia e zbatimit gjuhës është viti i 5 me radhë që këtë ditë është duke e kremtuar, natyrisht me një konferencë shkencore një ditore, mbar kombëtare, pra që është vetëm për gjuhën tonë anëtare, për gjuhën shqipe si gjuhë e dy zyrtare këtu tashmë në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Kujtojmë këtu që edhe gjuha shqipe apo edhe universiteti që është universiteti që ne na ka prodhuar edhe na ka arsimuar, këtu e disa vite më përpara, 33 vite më përpara, u vendos që të themelohet po si në vitin 72 që e përmenda për nder apo për hir të këtyre studentëve, edhe këtu pati protesta, madje pati edhe gjak për këtë universitet, dhe çdo mend që ne duam ta kremtojmë dhe ta shënojmë këtë ditë me një konferencë ku janë të ftuar disa personalitete nga tre vatra shqiptare, kam parasysh këtu Republikën e Shqipërisë, Republikën e Kosovës dhe këtu Maqedoninë e Veriut. Do ndalemi pak më pas për ta zbuluar programin se si do të kremtohet sot, po dua të di nëse mund të rikujtojmë atë shënimin e kësaj dite ndërkombëtare për herë të parë këtu në vendin tonë. Unë nuk jam në gjendje të them se kur për herë të parë është shënuar kjo ditë, natyrisht që nuk mund. Kjo është tek agjencia e kishë fjalë. Po, është viti i 5 me radhë, e përmenda edhe më parë, që është viti i 5 me radhë që ne e kremtojmë. Si të thuash, e kemi si një ditë të patronatit tonë, të agjencisë, me që jemi agjenci e zbatimit të gjuhës shqipe dhe pikërisht gjuha shqipe është gjuha e jonë anëtare. Një nga atributet kryesore të një kombi është pikërisht gjuha. Pastaj vjen territori kompakt dhe vjen historia e përbashkët. Dhe nuk njoh në Ballkan ndonjë popull tjetër përpos popullit ton shqiptar, i cili me kaq ngulm dhe me kaq fanatizëm e ka ruajtur gjuhën shqipe, e ka ruajtur dhe e ka kërkuar. Kujtoj këtu që qindra vite më përpara, kur këto troje ishin nën Perandorinë Osmane, çdo gjuhë tjetër ishte e lejuar. Dhe kujtoj këtu shkrimtarin ton me famë botërore, Ismail Kadare, në një citat thot kështu: në troallin shqiptar të pushtuar nga Perandoria Osmane, kishte disa shkolla në gjuhën serbe, disa shkolla në gjuhën greke, disa shkolla në gjuhën turke, dhe vetëm një shkollë që ishte ajo e Korçës në gjuhën shqipe. Pra këtu mund të hapeshin çdo shkollë, të hape çdo shkollë tjetër përpos jo në gjuhën shqipe. Dhe natyrisht që vlen të paraqiten të gjitha ato sfida që gjuha jonë sot i ka. Patjetër që po, është një ndër gjuhët që ka kaluar në peripeci dhe sfida të shumta, ku e përmendët dhe vetë që është derdhur edhe gjak. Por dua të di nga prizmi juaj si përkthyes, si e shihni në këtë stat gjuhën shqipe, a është gjuha shqipe edhe në këtë periudhë në sfida me gjuhët e tjera? Pikërisht duhet të përmend këtu gjuhën angleze, e shohim e hasim si fenomen edhe tek të rinjt, edhe tek fëmijët kryesisht. Pikërisht, faleminderit për pyetjen që më parashtroni, për shkak se
gjithkund ku ne dalim në medie, na pyesin se sa përdore gjuha Shqipe dhe në shtat apo në shkallë këtu në Maqedoni. E keni parasysh tani zbatimi i ligjit për përdorimin e gjuve, cilat institucione e përdorin, cilat nuk e përdorin dhe kështu me radhë. Unë them kështu, të gjitha institucionet që duan të përdorin tani më kanë një mbështetje ligjore dhe gjithmonë kanë pasur një dorë ndihme, një dorë të gjatë që i kanë ndihmuar dhe një derë të hapur, dhe ajo është Agjencia e Zbatimit Gjuhës. Për këtë arsye me pyetjen tuaj që e parashtroni lidhur me sfidat që gjuha Shqipe i ka, pikërisht tema e sotme e konferencës një ditore mbarkombëtare që mbahet nga e organizuar nga agjencia jonë, ka të bëjë me këtë sfidat dhe peripecit apo e ardhmja e gjuhës Shqipe kundrejt sidomos gjuhës angleze. Kujtoj këtu që gjuha Shqipe dhe të gjithë gjuhët më të vogla që janë, po sidomos këtu të ne në Ballkan, janë në një sfit shumë të madhe me gjuhën angleze. Dëgjojmë çdo ditë të rinjt që më pak e më pak e zotrojnë gjuhën Shqipe. Dhe sfitë e jona apo detyrë e paqetërsueshme, jo vetëm me agjencisë, por edhe e medieve të ndryshme. Këtu e kam fjalën edhe për ju, edhe për gjithë të tjerët, gazetarë të ndryshëm, do t'u kisha lutur që ta zotroni mirë gjuhën Shqipe. Ju kujtoj këtu që si vjet me vendim të qeverisë shqiptare, viti 2024 është shpallur si viti i gjuhës Shqipe, dhe ju kujtoj që për herë të parë në Republikën e Shqipërisë, 22 nëntori, dita e alfabetit të gjuhës Shqipe, është shpallur si festë kombëtare në Shqipëri. Dhe këto aktivitete që do të koordinohen dhe do të bashkërendohen së bashku me institucione gjegjese në Republikën e Shqipërisë, në Republikën e Kosovës dhe këtu në Republikën e Maqedonisë së Veriut, jam i mendimit që do të japin një kontribut të pazëvendësueshëm, një kontribut shumë të madh në këtë drejtim që të rinjt, të rejat, rinia jonë ta kapin shumë me zell këtë punë dhe ta zotrojnë. Ka një propozim po ashtu në Republikën e Shqipërisë që mu duk shumë i mirë dhe do të kisha dashur që edhe këtu të zbatohet, atje bëhet një testim i mësimdhënësve që do t'i testoj se në shkallë ose sa e njohin gjuhën letrare Shqipe, sa e njohin gramatikën e saj. Pa çka se janë të drejtimeve të ndryshme, ai ligjeron dhe këtë lënd, qoftë matematik, qoftë kimi, apo qoftë ndonjë lënd tjetër e jep në gjuhën Shqipe dhe nuk është i amnistuar që të thot që po shife, unë jam i matematikës dhe s'është e thënë që unë ta di gjuhën Shqipe, jo mërë jo. Ti do duhet ta di gjuhën Shqipe se ti këtë matematike shpjegon dhe i ligjeron në gjuhën Shqipe dhe është turp për ty që ti të mos e dish gramatikën dhe mos dish zakonet, ligjet ose ligjësit e kësaj qoftë të morfologjisë, qoftë të sintaksës së gjuhës Shqipe. Nuk është e falshme për këto njerëz dhe do duhet të bëhen një testim. Të bëhen një testim gjithë popullor, gjithë kombëtar i mësimdhënësve, për shkak se prej aty nis gjithçka. Prej aty nis celulat e para. Nuk është mirë që të mos e di arsimtari. Dhe unë kam fëmijë në shkollë fillore dhe arsimtari i gjuhës Shqipe më keq biles, më thot që djali duhet të mëson. Pra arsimtari nuk e din që lidhorja e pakryera e lidhores në vetën e tretë bën të mësoj, të shkoj, të lexoj, dhe thot të shkon, të lexon, të punon. Dhe këtë e hasim jo vetëm në përshkolla, e hasim edhe në mediume të ndryshme. Pra gazetarë nuk e zotrojnë mirë gjuhën Shqipe. Kjo është pyetja me vend dhe jo pyetja sa zbatohet gjuha Shqipe dhe ku zbatohet. Gjuha Shqipe zbatohet aqë sa ata institucione kanë kapacitete dhe duan që ta zbatojnë. Nuk mund zbatohet mrenda 5 vitesh një gjuhë cila ka qenë e shkelur dhe ndaluar për 100 vite. Mrenda natës nuk mund të ndryshojmë ne si agjenci, edhe pse jemi dyer hapur dhe gjithmonë në ndihmë dhe në mbështetje të gjitha institucioneve shtetërore, madje edhe atyre private.
Zotri Bilal, e përmendëm dhe pak më parë, ndoshta keq përdorimin e gjuhës, sidomos kam vërejtur shpesh herë edhe në media, sidomos rrjetet sociale që ju mundsojnë çdo kujt të shprehë mendimin hapur, mirë po se sa shkruajnë korrekt, e shohim dhe se sa ndikon kjo pastaj në opinion apo në publik. Është vërtet dhe plotësisht keni të drejtë. Mediumet, por sidomos ata që janë portale në rrjetet sociale, të cilët rrallë herë ju dihet pronari, rrallë herë ju dihet nga japin në ato lajme, për pos pjesës besueshmërisë së lajmit, ata nuk i kushtojnë as pak rëndësi drejtshkrimit të gjuhës shqipe. Dhe nuk kemi një autoritet i cili do të duhej të ishte i vendosur. Kujtoj këto jo më larë se dje, një lajm shumë i mirë më gëzoi në Republikën e Shqipërisë, institucioni siç është agjencia, apo më falni për akronimin që nuk e di, AMA e quajnë, dhe në bashkëbisedim me, apo kishe formuar një trup të përbashkët, me gjithë mediumet e shkruara këtu dhe elektronike të Republikës së Shqipërisë, që sa më drejt dhe sa më mirë ta përdorin gjuhën shqipe për t'i zëvendësuar të gjithë fjalët, si që ishim duke folur më partë, sidomos të gjuhës angleze, e cila është bërë si një gjuhë e cila është e modës, si një gjuhë e cila nëse fletë gjuhën shqipe tashmë je i dalë mode, nuk je duke përdorur si duhet gjuhën dhe nuk të pranon shoqëria, se ku di unë, sikur ne i kemi dhënë vetes një të drejt të paqen që gjuhën shqipe ta përdosim, gjuhën shqipe ta nashkalojm dhe të përdorim në vend të fjalës shqipe të përdorim fjalën e huaj. Dhe gjithë vëmendja qëndron në këtë drejtim dhe me që jemi në këtë vit, që sapo ka nisur dhe vit i cili, si që thash më parë, është shënuar dhe më saksisht është caktuar si viti i gjuhës shqipe, le të shërbejë ky vit që me temat të cilat do të trajtohen, me konferencat të cilat do të mbahen, sa do pak të nxis vetëdijen tonë që tek e fundit atë që me shumë xhelozi dhe jo vetëm me xhelozi, por edhe me gjak të parët tanë e mbrojtën, ne letë mos e lejmë kështu të na shkasë nga duar dhe të na rrëshqasë nga vëmendja jonë dhe letë a përdorim fjallën shqipe në vend të asaj të huaj. Një problematik tjetër, jo më larkë se 2 ditë, ka qarkulluar edhe në për lajme të ndryshme, në mediumet të ndryshme, është edhe përkthimi jo korekt në librat shkollorë. Përveç problemit drejtshkrimor, edhe përkthimi nuk është i bërë në mënyrë të duhur. Është e vërtet, përkthimi lë shumë për dëshiruar, sidomos i librave shkencor, por dua të kujtoj që ne kemi pasur edhe disa vrejtje dhe takime me një autor të ndryshëm që këto vepra i kanë shkruar dhe pastaj i kanë përkthyer, më falni. Dua të kujtoj këtu gabimet drejtshkrimore që hasen, por një fakt tjetër që dua të përmend është pikërisht një liq i gjuhës shqipe apo një normë e gjuhës shqipe. Gjuha shqipe ka lakim dhe gjuha shqipe e lakon emrin dhe pjesët tjera të lakueshme në përrasa. Dhe dua të vrej këtu sidomos një problematik që haset shumë në Republikën e Shqipërisë dhe si një tendencë duke menduar që gjithçka që vjen prej atje është shumë e mirë, kur ata flasin ne na tingëllojnë shumë ëmbël dhe rrjedhshëm, s'do mend që është ashtu, por një vrejtje shumë serioze kjo. Akronimet, shkurtesat e emërtimeve të ndryshme, njëjt edhe ata lakohen dhe marrin baresa rasore dhe nuk duhet të jetë, si që ishte dje, fliste lajmi që është mbledhur autoriteti i monitorimit të mas medjes në Shqipëri që të përdoret në medje gjuha shqipe dhe thot vendimi i AMA, në vend që të thot vendimi i AMAS, pra ky autoritet dhe ky akronim AMA, njëjt si edhe emri i dikujt që është i Sarës, i Jetonit, edhe jo vendimi i Jeton, po vendimi i Jetonit.
njëjt edhe për akronimet bëhet, nuk e di, ka hy kjo si një, mbrapshti shumë e rrezikshme. Do të di sa ka kompetenca agjensia për të ndërhyrë apo për të reaguar në momente ku sheh që hasin gabime apo duhet të bashkëpunojmë institucione ndoshta për të reaguar më shumë apo për të marrë masa, qoftë për mediume, qoftë në Ministrinë e Arsimit kur hasin gabime në përkthime të librave shkollore? Kompetencat e agjencisë janë të përshkruara e zeza mbi të bardh ligji i përdorimit të gjuhëve, gjithsesi te neni 18 dhe 19 i këtij ligji, ku nuk e lejon që ajo të ndërhyjë në përkthime të ndryshme që bëhen shkencore të librave dhe kështu me radhë. Kompetencat e agjencisë dhe tagri i agjencisë është që të ndihmojë çdo institucion në përkthimin dhe lektorimin e këtyre teksteve. Pra duhet një dorë që të trokaste ne dhe të kërkoj mendim, të kërkoj sugjerim që ne pastaj të bëjmë lektorimin apo siç duhet drejt të thuhet redaktimin gjuhësor të këtyre teksteve. Gjithsesi, deri më sot nuk e kemi gjetur atë gjë. Nëse mund të dim, cili është roli apo funksioni kryesor i agjencisë, për gjithë ata të cilët ndoshta nuk janë mirë të informuar, çfarë përkthen kryesisht agjencia dhe me cilat institucione mund themi që ka bashkëpunim? Kështu, agjencia përkthen çdo propozim ligj i cili del nga qeveria dhe kalon në kuvent. Pra tagri ynë është institucioni bazë apo themelues i ynë, është qeveria e Republikës Maqedonisë së Veriut dhe ne lektorojmë dhe me raste edhe përkthejmë kur vëllimi është i shtuar i të gjitha propozim ligjeve që kalojnë për në kuvent. Lektorojmë dhe redaktojmë në mënyrë gjuksore të gjitha ligjet për para se të dalin në gazetën zyrtare. Dhe sot që flasim, base janë përsëritur edhe disa herë këto, nuk ka institucion shtetror në Maqedoninë e Veriut që në është drejtuar ne dhe ne nuk e kemi dal në ndim, nuk e kemi dal në përsërisht në ndihmë të gjithasaj që ata na kanë kërkuar vetëm në këtë areal, pra përkthimin dhe lektorimin e këtyre teksteve. Ligje, formular të ndryshëm, pyetësor të ndryshëm, përfshi këtu të gjitha ministrit, entet, agjencit, institucione shtetërore, por edhe të atyre private që kanë dashur ta zbatojnë gjuhën shqipe, ta vejnë në zbatim, qoftë në formën elektronike, qoftë në formën e shkruar. Po për gjithë ata magjistrantët ndoshta të redaktimit të gjuhës apo për përkthim, kanë mundësi, kanë ndonjë bashkëpunim që të vinë të bëjnë praktikën në agjenci? Pikërisht, tani jemi në përgatitje e si për të gjeneratës së katërt të trajnuarve. Agjencia për të katërtin vit bën trajnimin e të gjithë nëpunësve shtetëror dhe atyre lokal në të gjitha institucionet shtetërore që janë të punësuar duke par edhe mundësin e zgjerimit edhe mëtej që ne bëjmë me të gjithë potencialin ton intelektual që e kemi përfshi këtu profesor në zë nga Republika e Shqipërisë, nga Republika e Kosovës dhe këtu nga Maqedonia e Veriut që mbajnë trajnimin 6 javor, madje edhe mbi 2 muaj që e mbajnë varësisht programit i cili është përcaktuar nga vetë këta profesor për t'i trajnuar. Dhe çdo moment të gjithë të punësuarit kanë një derë të hapur dhe mund të vinë të bëjnë pjesën praktike edhe magjistrantët. Tani që flasim ne kemi me të gjitha universitetet këtu në vend, por edhe në Republikën e Shqipërisë dhe të Kosovës, marrëveshje bilaterale, pra memorandume bashkëpunimi, të cilët thonë që gjithë ata që duan të bëjnë pjesën praktike dhe të trajnohen, mund të vinë lirisht tani. Sa janë të interesuar për të bërë pjesën praktike, jo vetëm në vend, por edhe nga rajoni, siç e përmendët? Pjesën praktike shumë pak janë të interesuar, tani që flasim ndoshta me numër një shifror, por të interesuar që vinë dhe e ndjekin këtë trajnim që bëhet nga ana e agjencisë sonë, ka pasur interesim mjaft të madh. Pra numri më i vogël ka qenë në fillim kur e kemi nisur, 66, dhe tani është në rritje e sipër, pra i afrohet 3 shifrores.
Sa punonjës numëron gjithsej agjencia? 37. 37. Përveç përkthimit me shkrim, ka edhe përkthim simultan ndërsoj? Po, kemi djem dhe vajza shumë të talentuar të cilët i kanë të dyja. Pra edhe përkthimin që i kanë përkthimin simultan edhe përkthimin konsekutiv. Zotri Bilalli, do të ndalesha pak të programi ditës e sotme, t'i rikthejmi bisedës në thelp. Nëse mund të nga të rgoni si do t'jetë hapja e programit, qar do të përmbaj, kush do t'jenë tëftuar? Pikërisht, programi veç më saksisht konferenca, veç më ka nisur në ora 9:30, është duke u zhvilluar në hapsirat e Ministrisë së Punëve të Jashtme, këtu në Shkup. Janë tëftuar personalitetet të ndryshme, rektor universitetesh, dekan fakultetesh, por edhe nga ministri të ndryshme, sidomos Ministria Arsimit, Qeveria Republikës Maqedonisë Veriut, kemi tëftuar nga Republika e Kosovës, nga Republika e Shqipërisë, dhe është e konceptuar në pjesën protokolare, ku do të flasin në udhëheqjes të ndryshëm të këtyre institucioneve që sapo i përmenda, dhe pastaj është ndarë në pjesën shkencore, pra aty kur është edhe pjesa tematike. Ndarë kjo në dy panelin nga 8 referues që do të ketë. Në panelin e parë janë nga Republika e Shqipërisë dhe nga Republika e Kosovës, ndërsa panelin e dytë kryesisht janë nga Republika e Maqedonisë Veriut, personalitetet të ndryshme të gjuhës shqipe, lëvrues, fjalorësh edhe personalitetet të cilët unë nuk jam gjenë gjithani ti thënë të gjithë me emra, se janë shumë, por kryesisht i përmenda ata të cilët duhet thënë. Përveç agjencisë e cila tashmë 5 vite me radhë e kremton këtë ditë botërore që është shumë e rëndësishme, sa mendoni që do ishte rëndësishme që kjo ditë të bëhej traditë për të shënuar edhe në shkolla ndoshta? Do ishte shumë mirë, do ishte të shënohej, përpos me sa di unë në shkolla shënohej në dy data, shënohej dita e mësuesit dhe dita e alfabetit, pse mos shënohej dhe kjo ditë është dita e gjuhës amtare dhe këto shkolla paraqesin dhe mbajnë mësimin e gjuhën amtare dhe do të ishte shumë mirë. Një model për para e kanë nga ne dhe mund të zbatonin dhe të vinin në zbatim shumë lehtë. Zotri Bilalli, përpara se ta përmbyllim, ndoshta cili do ishte urimi apo mesazhi pikërisht për këtë ditë nga prizmi juaj si këshilltar shtetëror i përkthimit? Po, urimi do të ishte gëzuar ditën ndërkombëtare të gjuhës amtare. Nuk e di, në këto momente nuk më kujtohet të kem lexuar ndonjë poezi e cila është nga ndonjë autor anglez, francez, gjerman dhe kështu me radhë për gjuhën angleze, frëngje apo gjermane. Dhe sa dhjetra, qindra vargje janë kushtuar gjuhës shqipe. Pra, prej këtu nisemi që kjo gjuhë është hyjnore, letë mos trumbetojmë që sa të lashtë jemi dhe sa e lashtë është gjuha jonë, dhe një nga tre gjuhët që ka trungun e saj apo degën e veçantë nga trungu i gjuhëve indo-europiane ku ndodhe gjuha jonë, po leta vejmë në zbatim dhe leta tregojmë në praktikë se sa jemi. Patriotizmi nuk tregohet duke bërtitur dhe duke u ngjyer me ngjyrat e flamurit tonë, apo duke vendosur në shpijin flamurin, tregohet edhe me ruajtje, me gjelozi, do thosha, të atributeve të gjuhësonë. Edhe njëri ju falenderoj shumë që ndatë kohë për që në pjesë e programit tonë përveç angazhimeve të shumë ta që keni gjatë ditës e sotme. Faleminderit juve për ftesën. Shumë leci. Të ndërruar shikues, në këtu dhe përmbyllim këtë bisedë sa i përket ditës botërore të gjuhës amtare, një bisedë shumë e këndshme, duke na informuar edhe më shumë për agjencinë e zbatimit të gjuhës. Ne këtu do të shkëputemi vetëm për pak dhe do vazhdojmë më tutje me të ftuarin e radhës. Mos u largoni nga ekrani.